Një nga personat e dënuar si të përfshirë në tentativën e trafikimit të drogës me avion nga Shqipëria në Itali është arrestuar në Belgjikë dhe është ekstraduar drejt vendit tonë. Kristian Demçi është dënuar me 7 vjet e 4 muaj burg nga gjykata e krimeve të rënda si pjesë e grupit që kishin organizuar trafikun e kanabisit në avion. Tentativa e bujshme u shënua më 10 maj të vitit 2014, avioni tip Piper i drejtuar nga piloti italian Giorgio Riformato dhe ngarkoi aty mbi 300 kg kanabis sativa. Por gjatë uljes avioni pësoj defekt në rrotën e parë dhe më pas dështoj të ngrihet në ajër. Personat e përfshirë në trafik kishin tentuar që të largojnë lëndën narkotike, por ajo u kap në një makinë në zonën e pëllëzuar në të cilën u arrestua edhe shtetasi Sajmir Bajrami. Gjatë aksionit policor, 4 persona, mes të cilëve edhe piloti italian, përfunduan në pranga, ndërsa 3 të tjerë, mes të cilëve edhe Kristian Demçi, u shpall në kërkim. Pas më shumë se 2 vjet hetime, gjykata e krimeve të rënda dënoi Sajmir Bajramin dhe Maraglen Ymeraj me 14 vjet burg, Kristian Demçi dhe Orget Bilbilin me 11 vjet burg, Leviol Ahmetin dhe Aurel Pule me 10 vjet burg, ndërsa në një proces të ndarë, piloti italian Riformato u dënua me 15 vjet burg. Por të gjithë personat e përfshirë në tentativën e trafikimit të drogës me avion përfituan një të tretën ulje dënimi.